si union barë komtartë të ndjekur politik i kërkoj mirikimit, të kërkoj falje shqiptarve të zhdukur, familjarve të zhdukur, të kërkoj falje mirat për ndjekur u të kërkoj falje shqiptarve që mas 32 vitesh në statusin e diplomatit nderon ditën e vendosjes diktaturës komuniste në Shqipëri. Dhe për këta, ne si të politik, do t'i bëjmë edhe një notë Departamentit Shtetit për sjeljen e ambasadores kim e cila i rivrau si një stëna nëndori shqiptartë që deshen Amerikën, që deshen Lirin, që deshen demokracinë.